Nga vitin e vit, numri i makinave në Shqipëri rritet, referuar të dhënave nga Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimeve të Transportit Rrugor, në harkun kohor të 8 muajve të këtij viti, janë regjistruar mbi 69.000 mjete në total. Muaj korrik deri më tani shënon muajin me numrin më të lartë të mjeteve të regjistruara, duke arritur në 10.724 mjete. Nga totali i gjithë regjistrimeve të mjeteve, peshën më të madhe e zënë autoveturat, të cilat janë 58.193 të regjistruara deri më tani, ndërsa të ndara sipas vitit të prodhimit, autoveturat të regjistruara mbi 15 vite janë mbi 15.000 të tilla, për ato që kanë 9 deri në 15 vite prodhim, janë mbi 31.000, për ato 5 deri në 8 vite janë rreth 4.600 mjete, por në trend rritës janë edhe ato autoveturat që janë regjistruar nga 0 deri në 4 vite prodhim, ku arrin mbi 7.400 të tilla. Duke u referuar të njëta të dhënave për sa i përket shtetit origjinës, në këto 8 muaj, mjetet të regjistruara nga Italia zënë vendin e parë në 12.677 të tilla, por me një diferencë fare të vogël në 12.159 mjete, janë në vend të dytë mjetet e regjistruara nga Korea, në vend të tretë janë ato nga Gjermania, më pas Zvicra dhe në vend të pestë, renditen mjetet e regjistruara nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sipas drejtorive rajonale, Tirana zë vendin më të lartë të regjistrimeve, e cila arrin në 29.761 mjete, më pas Durrësi me 11.174 të tilla, dhe drejtoria e Fierit zë vendin e tretë me 5.671 mjete të regjistruara për herë të parë, ndërsa drejtoria e Gjirokastrës zë vendin e fundit duke arritur në vetëm 836 mjete të regjistruara për herë të parë në këto 8 muaj.